ka nisur gjatitës së sotme procesi vaksinimit edhe në qytetin e Lezhës për mjekët, infermierët dhe të moshuarit mbi 80 vjeç. Të moshuarit janë ata të cilët e kanë pritur më padurim këtë ditë, ndërsa shprehen se janë të lumtur që morën dozën e parë të vaksinës anti-Covid. A je kënaqur që bëre vaksinën anti-Covid? Jam e kënaqshëm me bull, e faleminderit se na keshim. Si ndjehesh tani? Shumë mirë. Nuk ke asnjë shqetësim? Jo. Me shëndet. Shëndet të jesh. Vaksinën apo pret ta bësh? Okej, më fal. E bëna vaksinën. Si ndjehesh? Mirë. Jeni kënaqur se e kryet? Po se si mi kënaqshëm? Se një pjesë thonë, jo, më të bëhat e zmohat. Jo, unë jam të kërë të bëhat, sa të fëllë bëhata, e të fëllë Evropa, që të zhëtë punat të bëhat, që bëhen me lekën e në e bëjnë falik. Jo, zëgën ishtë merë, ne këta shërbimin shumë të merë këta personeli, ma merë s'ka. Procesi ka nisur që në orët e para të mëngjesit dhe si pas drejtoreshës së shëndetit publik, Zoj Zefej nuk ka patur asnjë problem sa i takon reakcioneve pas vaksines. Procesi vaksinimit ka filluar sot nga Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor Lezhë për vaksinimin e pjesës së mbetur të personelit shëndetësor dhe të qytetarë të Lezhës. Procesi i vaksinimit ka nisur në orën 9 dhe po vijon shumë mirë. Nuk kemi pat asnjë reaksion post-vaksinal dhe normalisht duke respektuar të gjitha protokollet dhe standarde që kërkon vaksinimi. Kanë qënë 70 persona që kanë marë sot dozën e parë të vaksines anti-Covid. Procesi i vaksinimit është ndjekur nga afër edhe nga Kryeministri Edi Rama dhe Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu.